Tani do dalim të çështjet e devijimeve që janë brenda llojit, brenda muslimanëve. Pyetja është e thjeshtë. Ora, a ka pasur ndonjëherë devijime të sahabët? Sahabët a kanë bënë ndonjëherë gabime të llojit bidat? Jo sepse ato e kanë ditë që është bidat, edhe kanë shkuar mos bidat. Jo, robi gabon sepse ai çka. Domethënë nuk ka pse Ebu Bekri nuk shikojmë ndonjëherë të ketë bënë bidat. Omeri, Uthmani, Aliu, këto të mëdhtë. Ka bo mi fe sahabët thjesht, prej ty në Othman ibn Medhuni. Pse pasim në mesin e sahabëve që ato kanë deviju, nuk kanë deviju, kanë bërë disa punë që nëse do të vazhdojnë ashtu, mund të shkonin pasaj në devijime të ndryshme. Rastin e atyre tre sahabëve pra që shkun tek shtëpia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që të merrin informacionin si profeti alayhi salatu sallam adhuronte Zotin e tij, nuk e gjetën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe xhevabin kush ja dha? Aisha, bashortja e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. I tha profeti çohet natën, profeti lexon Kur'an, profeti fal namaz, profeti agjeron, profeti këtë, profeti atë, fund fare dorzon ato. Por ne jemi kurkun me profetin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë morën vendim. Njëri prej tyre tha, unë do ri gjithë natën zgjut me adhurime. Tjetri tha, unë do agjëroj ditë për ditë, nuk ka pushim. Uthmani ibn Medhuni tha me fjalë, unë nuk do martohem. Pse? Po smartohem sepse po të martohesh dhe krijosh familjen. Me krijimin e familjes pastaj fillojnë ato problemet e tjera, jo gruaja, jo fëmia, jo ushqimi, jo puna ne këne, rri beqara dhuro Zotin. Murg. Kjo është. Pra, murgjëria nga ka ardhë në histori. Në Zanafil, murgjëria ka ardhë, më thënë, për me bo një pun të mirë. Por, a është në përfundim pastaj e mira, pa jo? Të mira dhe të shijat i përcakton shëriati, nuk përcaktojmë do të ne. E një të gjë ka ndodhe me sahabet. Pra, unë nuk martohem. Ka pas për ty e që kanë shku dhe në përshpela. Ka njët me i fjenë në për lugina, në për venet të larkëta, për me qenë larkë njerëzve, larkë gjë në fjarve. Larkë më katarve, sepse këtë du bote me fjallë e vlija në këtë loj forme. Dhe është vequ, dhe më thënë, nga njerëzit, vetëm e vetëm, që të adhuron të Allahun Gjelle Gjelalu, pra Allahu adhurohet me dituri dhe nuk adhurohet me emocione. Emocioni nuk është argument, emocioni nuk është hadith, emocioni nuk është Kur'an. Ne kemi nevoj për shëriatin që të namsoj, edhe jodë ne të mësojmë tani, mësojmë vetë vetën tonë. Kur e mori vesh pejgamberi alaihi salatu wasalam, tha, ma balu akuamin kalu këdha wa këdha. Ore, qëfar janë të njërës që bëjnë kështu dhe ashtu? Fe inni enamu wa usalli, unë edhe fle edhe falem. Unë me gjithmen që unë falem natëm, por edhe fle, që ka nevoj trupi për pushim. Si dhe mos sot dhe që është mjës dhe shkosh pun, për na i të lagon nga puna, nuk janë mos i muslimon në më pashë, ma bo halal, mirë të bona halal. Apo ja? Ska sot? Oke, ati tjetër ka thonë me fel, fe inni esumë vë uftir, unë edhe agjëroj, por edhe ri pa agjëru, nuk agjëroj gjithmonë, me fel. Vë e të zëvë gjunë njësa, po ashtu dhe mërtohëm, fund fare, qëfar tha? Fe men në rëgjibë anë sunneti felejse minni, kush largohet nga suneti im, pra nga tradita ime, nga rruga ime, ai nuk është prej meje. Ky hadithi ka ardhur për tabiin dhe për brezat me fjalë deri ditë gjykimit, fillimisht ka ardhur për sahabët. A, do të thon, pas kemi në mesin e sahabëve që pas kanë merituar fjalën kush largohet nga suneti im, ai nuk është prej meje. Ja ka thon Uthmani ibn Medhunit në transmetimin tjetër ka thon: "Ittaqillaha ya Uthman, ki frik Allahun o Uthman, sepse ti thot për familjen tënde, pra familja jote, te ty ka të drejtat e veta. Dhe trupi yt ka drejtën e vet, duhet pushoj." Pejgamberi sa selam i ka thon të drejtat, më thën gjithçka je, deri dhe trupit duhet pushoj. Deri çështën e adhurimeve, njëra adhuron, njëra mos adhuron, çështën nafile vullnetare, agjërimin, njëra agjëron, njëra mos agjëron, nuk është kusht agjërosh çdo ditë, gjoja me tregu devotshmëri. Devotshmëria tregohet kur ti ekuilibron veprimet e tua, kur ti je i mesëm dhe ndjek mesatarin që ka ndjek pejgamberi alayhi salatu sallam, i cili edhe pse na ka thënë që agjërimi më i mirë është agjërimi i Davudit, një ditë po dhe një ditë jo, nuk e ka agjëruar vet. Ka agjëruar ditë hënë, ditë tente ose 3 ditë muaj. Që kanë ardhë sunetit, kanë ardhë hadithet e sakta të pejgamberit alaihi salatu wa selam. Pra këte e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wa selam. Kjo ishte dhe më thonë shkurtimisht për çështën e bidateve. Pastaj, nëse do të kapim në detaje, por pse ulemat kanë folë? Në kohët e tyre që këtit mos jepni selam, ne sjarum fillim, për bëtë fjalë për, kanë folë për ato kaderit, kanë folë për muatezilet, kanë folë për gjehmit, po jo brenda lojt, brenda lojt i duhet me
duhet me këshillu. Çfarë bëri pejgamberi s.a.s. me Osmani dhe mata tjerët? Këshilloi, a i tjetri donte ta dëgjonte hutbën në ditën e xhuma, jashtë hijes, jashtë palmave, në diell, që i të sakrifikonte me fjalë. I thot pejgamberi s.a.s. po çka ka i që rri atje? E bën për adhurim, e bën për përkushtim me fjalë. Thuaj të futet mrena, si gjithë tjerët. Thuaj tulet, thuaj të shkojnë në hije, si gjithë tjerët. Nuk ke pse ti mundon vetveten tënde për hir të Zotit, kur Zoti s'ta kërkon devotshmërinë në këtë lloj forme. Devotshmëria vjen në forma të tjera. Në rregull, po nga e mori ai këtë gjë? E ke mori që nga pejgamberi s.a.s.? Jo, nuk e mori. Po duke qenë se nuk e mori nga profeti. Profeti e miratoi apo e qortoi? E qortoi. Qortimi ishte i llojit devijim, me fjalë gabimi ishte i llojit devijim apo i llojit shumë normal me fjalë gabime dynjaja. Ishte i llojit devijim se lidhet me adhurimin dhe me fen. Pra pas kemi gabime të ndryshme në mesin e sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Madje kemi edhe prej sahabëve që kanë bërë kufër të vogël. Kemi edhe prej sahabëve që kanë bërë kufër të madh, kanë dalë fare. Nuk janë qytë mosahab normal. Omeri është betu për babën e vetë. Pasha babën ka thonë, i ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, la tahlifu bi abaikum. Mos u betonin baballarët tuaj. Mbaroi. E mora këshillën. Pra ka këshillu. Jo siç bëhet sot me fjalë, ky është kufri i vogël, ka ky shirk i vogël, e ka ndaluar pejgamberi çajin këto njerëz shuhë astaghfirullah anikni, e ke parasysh ti mënyra se si sillen me këtë lloj me këtë lloj me fjalë me këtë lloj kategorisht të njerëzve.